Mirëmbrëma për gjithë ata që na ndjekin në këtë çast. Adria Sport vjen pranë jush si çdo të hënëmbrëmje me rubrikat e saj duke sjell aktualitet dhe të tjera tematika të ndryshme dhe ngjarje sportive. Një vend të veçantë në emisionet tona sportive zë dhe rubrika personazh ku her pas here në këtë studio kanë qenë të ftuar emra dhe personalitete të shquara të sportit dursak. Sonte me mua në studio është mjeshtri i sportit Riza Dajko. Mirëmbrëma zoti Dajko. Mirëmbrëma. Dhe mirëseret në studio. Faleminderit për ftesën. Atëherë përpara se të hym në bisedë me zotin Dajko, un kam përgatitur një CV të shkurtër, cili është Riza Dajko. Atëherë Riza Dajko ka lindur në Durrës në shkurt të vitit 1950. Prej vitit 1994 është mjeshtër i sportit. Në vitin 1995, më saktë në mars të këtij viti, merr gradën shkencëtore doktor në fushën sportive dhe veçanërisht në atë të pingpongut. Në vitet 92-93, president i Federatës Shqiptare të Pingpongut dhe njëkohësisht drejtues i Komitetit Olimpik për Durrësin dhe antar i Komitetit Olimpik Shqiptar dhe njëkohësisht përfaqësues i Shqipërisë në Këshillin e Evropës për sportet. Trajner i ekipit të lokomotivës së atërshme, pra prej disa vitesh trajner i skuadrës së qytetit të tij dhe në vitet 94-95 trajner i ekipit ton kombëtar në ping-pong. Riza, një CV do të thoja e pasur, por për kurishin edhe të teleshikuzve, cila është karriera pra më e gjatë e Riza Dajkos, qoftë si sportist, si trajner dhe më pas edhe si drejtues i këtij sporti? Naturisht, pasioni për sportin ka lindur shumë herët, ashtu si që lindë shumë fëmive në moshë shumë të vogël. Isha në moshën 11 vjeçare, apo 12, ku ekipi lokomotives i ping-pongut bënd të stërvite në një shkollë e qytur atëhere 16 shtatori, sot shkolla Mihal Konomi. Dhe unë si fëmi me që kisha shkollën, shkoja dhe shikoja vazhdimisht lojën e ping-pongut. Ishte hera parë që unë shikoja një lojë të tillë, nuk kisha parë se si kjo lojë u lundte me një top të bardhë. Isha fëmijë dhe mendoja sikur ata lunin me një vezë të zier. Dhe për kuriozitet shkova në shtëpi dhe ziva një kokrë vezë. Dhe filloi përplasën tokë, ajo nuk kërcente. Shkoja vazhdimisht dhe shikoja edhe një ditë e kapat e topin me rëmbim. Dhe e shikoja kështu. Sportistët, masi ishin të nxehur nga loja, më qortojnë dhe më kërkonin topin. Unë e shikoja dhe përplasja në tokë. Ai kërcente përsëri dhe unë e hipja dhe shikoja me dashuri shumë të madhe lojën. Kjo gjë vazhdonte ditë mbas dite. Dhe unë atje ulja në stol dhe shikoja. Ekipi atëshëm drejtohet nga trajneri i asaj kohe, Petri Turkeshi. Gjerastin, të them fjalët më të mira për të, masi ka qenë dhe trajneri im, dhe më bëri me të vërtet sportist, kur një dit u afrua tek unë dhe më tha, dëshëron të vish në sport? Si fëmijë që isha, sytë më shkëlqyer nga gëzimi, dhe më njëherë pranova. Dhe i më mori, më përqafoj, dhe më futi pranë tavolinës së ping-pong. Maj mend isha shumë i vogël dhe tavolina më vinte shumë lartë. Me gjithë atë, a i më ipte disa ushtrime përgatitore, për pare se unë të hysha në tavolinë. Pasioni i madh i një fëmije, ku unë luja vazhdimisht me ekipin e të rriturve, dhe më mësoni dhe ato, dhe jam i njohës ati të brezit, u bëra shumë shpejt sportist. Dhe për kuriozitet, masi merja pjesë në ekipet e pionerve, në ekipet e të rinjve, dhe në moshën 17 vjeçare u rëndita në ekipin e të rriturve. Ishte djalë i ri. Faktikisht në atë kohë, ping-pongu kishte marrë hapa shumë të avancume. Dhe një nga lojtarët që më dha një ndihmës shumë të madhe dhe nuk do të harroj asnjëherë, mbasi ndihmësën më ka dhënë në mënyrë të vazhdueshme deri në fund të karrierës time, qoftë si sportist, qoftë si studius i kësaj loje, ka qenë
Zoti Agron Reka. Agron Reka vinte, kishte mbaruar studimet jashtëtetit dhe atje ishte renditur në ekipet e Bashkimit Sovjetik, thoshim ne atëherë, dhe ai prud diçka të re. Dhe vazhdimisht ai më mësonte derisa u rendita me atë. Dhe nuk do të harroj një rast të tillë. Ai u transferua në Tiranë dhe lunte me ekipin e Dajtit, unë me Durrësit. Dhe në një ndeshje që unë ndesha ball për ball me të, unë nuk kisha emocion të përballesha me atë të luaja. Dhe sigurisht unë humba setin e parë në një mënyrë shumë të çuditshme nga ana e tij. Ai erdhi, mu afrua, më përkdheli dhe më tha: "Në qoftë se ti sot nuk lua, tha, unë nuk të kam mësuar gjë ty." Unë fillova të luaj. Dhe gjithë spektatorët u habitën si unë një fëmijë e munda Agron Rekën. Por një gjë dua të them, unë nuk isha më i mirë se ai. Ai ishte, unë mund ta ke mundur një herë, po ai mund të më mundte 10 herë, 20 herë. Ai ishte një kampion absolut i Shqipërisë. Mbaj mend atëherë ku isha fëmijë, ai ishte 5-6 vjet kampion kombëtar. Dhe i solli pingpongut gjëra shumë të reja që i kishte marrë nga jashtëtetit. Por jo vetëm ai, por edhe kur lushim, mund përmend dhe lojtarë shumë të tjerë, sidomos edhe nga Tirana, nga Korça, si Maqo Satoberdha, Luan Kliçi, Hajdar Danglia, që prun një pingpong shumë modern dhe pse ata i kushtonin shumë kohës për të mësuar të rinjtë tanë. Dhe me të vërtet në atë kohë doli një brez shumë i mirë pingpongistës. Më vonë pasaj, mbasi u afirmova mirë si sportist dhe hyja në 10-ën më të mirë të këtij sporti në vendin tonë, erdhi një moment deciziv që më kërkuan të bësha trajner në një moshë shumë të re në ekipin e femrave. Kur ju ishit edhe sportist? Kur ishe edhe sportist, po. Edhe, me mëruan trajner. Gjatë e kohë, pasioni im ishe aq i madh, sa që unë një kohësisht vazhdoja edhe akademinë e sporteve sot e quajtur. Dhe akademinë e kam vazhduar me korespondencë, mbasi kur mbarova gjimnazin, për arsye politike të atërshme, si shumë nxënës që nuk shkoshin në shkollë të larta punë biografie, nuk më dërguan as mua. Por në atë kohë, për parantezë, unë më morë në klubin Partizani. Në klubin Partizani shkoshin sportist me emër në atë kohë, dhe atje kisha afër Akademinë e Sporteve. E pëlqeva atë degë, dhe një ditë, një miku jonë i familjes tonë, Gjerasin edhe për të, që ta theksoj, Miri Hoti, ndërhyn, masi ishte mikë dhe i shpis tonë, ndërhyn dhe më thotë, çfarë degë kërkon? Për ndjesit fatit, unë e kërkova Akademinë e Sporteve. Dhe i manzori, një kohësisht tani unë isha punëtor në atë kohë, shkoja edhe në shkollë, i pse provime, një kohësisht edhe punën normale. Edhe punën. Për... Punoja punëtor gjustator. Sa vjeç ishit për vitet që po flisni? Unë për vitet po flasi domthon mas ushtris 21-22 vjeç. Punoja në ndërmarrjen kimike. Dhe kuriozitet nga pasioni i madh që kisha qoftë për sportin, qoftë për studimet, arrita të marr dy vite për një vit. Ipsha provimet vazhdushme. Mbas i mbarova atë, ndiqja vazhdimisht edhe sportin e pingpongut. Thot që ishit edhe për pak kohë Partizani. Po, isha në klubin Partizan. Sa kohë zgjati karriera juaj te Partizani? Po kam qenë një vit e gjys, dy vjet, diçka e tillë, ka qenë në atë kohë. Edhe pastaj më thanë që të rrija në klubin Partizani. Po ne ishim rritur në qytetin për qytetar tonin, Durrësi, familja, shoqëria, e të gjithë. Ishte në Durrës. U ktheva. Gjithmonë unë isha i frymzuar nga kjo lojë dhe kisha mendime që do ta çoj edhe unë diçka përpara.
do të kontribuoj edhe unë në brezin e ri. Dhe fillova të studioja, mbaj mend që shkoja në Tiranë në bibliotekën kombëtare. Studioja për ping-pongun? Po, dhe atje hapja libra dhe studioja për ping-pongun. Shikoja shumë gjëra të reja që tek ne nuk ishim futur. Kishte literaturë, zoti Dajko? Kishte literaturë. Ekzistonte literaturë mjaftueshme? Jo shumë, po kishte, paka shumë kishte atje. Dhe ju arriti ta gjenit? Të gjen momente caktume që unë merja një blok të tash dhe shënoja në mënyrë të vazhdueshme dhe ti veja në zbatim. Ata ishin gjëra që nuk ishin futur në vendin tonë, në lojën e ping-pong. Dhe unë bëra një eksperiment të thjeshtë. Shkoj një ditë tek shtëpia Pionerit. Atje lunin disa vajza në drejtimin e një mësuese, Diktere Mustafa Raj. Dhe sjolla një vajzë. Ajo vajzë quhej Elda Zuriqi. E mora dhe të gjithë literaturën që unë kisha mësuar, ja dedikova asaj. Dhe e mësova, maj men, brënda 2 viteve, stërvitje, një moshë shumë të re ka qenë vitin e parë në gjimnaz, a i doli kampione kombëtare dhe ka dalë maj men në Korçë. Ka qenë disa herë kampione kombëtare? Naturisht, ajo pastaj doli 8 vjetë kampione rjeshtë. Një bongistet më të mira, dursak... Ajo është më mirë në Shqipëri. Më të mirë në Shqipëri. 8 vjetë kampione ka dalë. Dhe kur në finale, kur dolen, dolen 6 vajza. 5 tirance dhe kjo nga gjithë rrethet doli. Ju të shmë kishit pranuar dhe detyrën e trajnerit. E kisha pranuar, pa tjetër, e kisha pranuar. Riza, pse pikërisht juve ju zgjodhën si trajner? Nuk kishe kuadrot tjere, le të themi? Tani ata mendonin kështu në atë ko. Me që ky vazhdon shkollën, po vem një kuadr si mund. Kjo ta kemi në mënyrë të vazhdushme, një sportisti mirë, thënë, një kuadr i mirë do dali, kështu që do të na shërbej për qytetin tona dhe ky ishte motivacioni. Dhe e lash bisedën 5 vajzët dhe kjo. Unë e dija se si lunin ato të pesa, se mbasi i shikoja dhe ishte pa diskutim që kjo fitonte. Dhe kjo i ka mundur të pesa ta me pikët e vogle, i thoshim ne atere. Do më dhënë, nuk arrinte dot një njëri t'i merte një set. Një set, nuk i merte dot. Lujte një loj shumë për t'avancume. Po nuk ka qenë vetëm Elda. Unë kam punu dhe me individ veçan. Si Elda ka qenë dhe një lojtar nga Djemë, kur kam qenë trajner, i quajtur Eduard Lançari. Pra disa vite më vonë. Po, edhe ai krijoi një sport shumë të çuditshëm që unë kam dalë në përbot dhe kam pa, dhe ai mund të lunte, dhe më thonë, mund të përbalonte Shqipëria me një art, me një art. Mbasi unë nga të tjerat kisha studiuar. Studimi më pruri mu shumë të avancum në mendime dialektike. Por, nuk duhet në nënvecu dhe lojtarët e tjerë. Dursi ka pas shumë lojtarë. Cilit kanë qenë ata që spikasin më tepër, në ato vite? Po, në ato vite, Dursi ka pas kampion. Unë kam gjerë shumë kampion. Për shama, nuk mund më hotë loja e Musa Tërnikit. Kampion komptar disa vite. Flamur Bako, kampion komptar. Dhe Mitraq Papaj, i madhi, si i thoshim ne, inteligenti më i madh në sportin e ping-pongut, Selim Pumi, dursak, kupton? Kanë qenë vajza tjera, Morava, Kumbulla, edhe ishin të gjithë titular me titull kampion. Më vonë pastaj, karriera ime, më i mend që kam qitur një 7-8 herë kampion Dursi, vajza dhe djemë, mund të kemë gjerë mjeshtar sporti një 67 mjeshtar sporti, pa është një kontribut i paqmuar dhe gjëja më e mirë është sot që unë kam marrëdhënie shumë të mira me të gjithë sportistët. Takohemi nga ndë njëherë, pim një kafe, kujtojmë ato rinin tonë, mbasi edhe unë isha shumë i ri me ta, po thuj se lusha me 3-4 vjetë diferencë. Dhe sot kemi gëzëm një respekt ka shi njëri tjetrit, dhe kur kujtojmë disa gjëra, edhe qeshim. Më vonë pasaj, duke qenë mësuesi edukimit fizik, fillimisht nuk më futsin gjithmonë nga biografia, më bën një propozim. Për mësues? Për mësues. Kishte nga ata që kishin kuraj, ma thoshin dhe në vete, nuk futesh nga biografia. Ke marrë emrin e një
Gjagjaj tha që është i pushkatuar. Po nga prodhimi, kur u shkëputët Rizat, pasi përfundua dhe shkollën? Pikërisht, këtu... Zjati shumë kjo, kjo? Jo, këtu du të themun, po zjati. Zjati e 5-6 vjetë, nuk më futësin. Një dite më thirri në komitet në partisë. Një miku i mamas time ishte punonjës atë. Kishe një, ishe me influencë në komitet partisë? Po, ishe influencë edhe më thërret mu dhe më thojnë, disa njerës mësus do iki në mirë ditë dhe do të bëjnë stajin. Shko dhe ti me ta, më tha mu, dhe i regjistu mësusa, atje do ishë mësusa. Me i punë kontrate 3 vjetë. Mirë, thash unë, shkova atje 3 vjetë. Dhe sa zbrita me njohën me njëherë, mirë ditorët, që kishin të gjuar në për gazeta, në për televizion, e kësho, dhe me njohën e i kryetari komitetit fizikulturës, më thirri me njëherë, më ndahun vete nga të tjerët. Shkoj ke sekretarja parë në atë kohë, ka qenë Gjela Biba, e maj menë shumë mirë, dhe i thotë që këshu, po, thotë, ajo, ta majmë, thotë, në ngrej një ekipë, thotë. Mumë kishte zanë, autobusi, është kuriozitet dhe më dhanë, po bëjmë një bisedë shumë klirë. Pa tjetër. Edhe, më kishte zanë autobusi dhe unë isha në hotel. Këto të tjerët i kishte thirrur, i kishte futur në sallë, dhe i thoshte që ti e mnosh këtu, ti atje, ti atje, dhe i shpërndau në shumë zonat larkëta, mbasi kishin nevojë. Kurse mu më thirri, veçan ti, edhe më thot, filani, filani, tha ti do rrish këtu, tha, do ngresh një ekip, tha, dhe do të nëndimosh, tha, që ky ekip të pasjurohet më vonë, tha, trashgimi. Mirë, thash. Kishte tradit të mirë dita në pipong, para se të shkojnë? Atje ishin disa intelektualë. Nga Tirana, nga Durrësi, që luanin sportin e pingpongut me i tavolinë, me i palestra. Dhe ata mendonin që dishin të lushin. Dhe kur lujta unë, ata, dhe më dhanë, unë isha profesionisti asaj pune. Ata shoqëroshin gjithmonë me mu të mësonin, këse gjëra që këni. Më në fund, kur unë punoja me fëmijët, i qova direkt kampionat kombëtar. Pra arritë të angresh një ekipë, këtë atemi. Dhe e pa me një sypriz në kampionat kombëtar, disa fëmijë të vegjër që luanin me pasione e kështu, dhe na dhanë një fletë lavdrimi për ekipin që kishim ndërtuar, ekipin që doli me rezultate të mira, dhe shkoj në mirë ditë, më pritën shumë mirë, më pritën, dhe edhe ai popull më ka respektuar për punën, sepse vishin, shikoshin fëmijët e tyre, dhe prandaj kthehem pasaj, kur kthehem, isha mësuse, s'kishin çfarë më bënin më. Po ndoshta edhe fakti që keni qenë trajner i lokomotivës, pra pjesëtar i komunitetit sportit, nuk ju ndihmojnë do pak, pasi në këto raste zakonisht të qenurit pranë sportit është zakonisht një avantazh më shumë. Po, edhe në profesionin në jetë. Pa tjetër. Pastaj më prundën Durrës dhe bëhet një listë e këtyre mësuesve që do të caktohen. Atëherë, ne i thoshim, nuk jam baje me emrin sot, një kryetar komiteti, gole, gole, e thirëshin atë. Nuk e majmë me në emri. A i, emri imi ishte i funit. Të tjeret kishin dërhyre, që? A i e këthe listën, nga fillimi e këthe në fund, edhe në qëtë mund krye. Ky tha do shkoj ke shkolla, ma afërt. Unë asë një fësha si gjë. Kur më qoj, unë i kam dalë në rrugë ati, dhe e kam përgëzuar. Faleminderit, pa ishte një trup madh dhe më futi brenda më kështu. Dhe pastaj vazhdova mësuesi i edukimit fizik. Për vite e vite. Për vite me radhë. Keni qenë dhe drejtues i sporteve, jo vetëm në Durrës, por edhe në rang kombëtar. Pastaj mu më ka bërë përshtypje dhe gjithmonë jam munduar të edukoj dhe fëmijët e mi që të kenë një thjeshtësi në jetë dhe një dashuri për miqtë, për shokët. Dhe unë i tillë kam qenë në qytetin tim. Dhe një ditë në kohën e demokracisë po u bënin zgjedhjet për president Komitetit Olimpik. Njëkohësisht kishte shumë funksione presidenti i Komitetit Olimpik atëherë. Kishte emnimin e kuadrëve të fizikulturës, edukimit fizik. Pra ka qenë një organizim tjetër i sportit. Ka qenë një organizim tjetër. Ndryshe ka qenë. Ndryshe ka qenë. Dhe më vjen një kolegi imi, ose mësusi imi, mu të them, Idris Qinari, ke shpia, thot, hajde, thot, se të kam propozu, thot,
për çfarë thash? Më tha mu për president komitetit olimpik. Unë se besoja. Shkoj unë atje, me të vërtet ato, po votoshin. Dhe në momentin atë kur ata votuan për mua, unë e qyte si një qudi shumë të madhe dhe më mbusha me lotë, duke me përgëzuar gjithë njerëzit, akoma se besoja që qyteti Durrësit më kishte zgjedhur me votim demokratik lirë. Ishin sportist, ishin trajner, ishin mësues të edukimit fizik, ishin domosdoshmë të gjithë që merreshin me sport. Ju ishit tashmë i njohur në qarqin sportive të qytetit, normalisht. Në atë kohë unë kisha ndorë gjithë sportet, tu përfshi dhe futbollin. Në atë kohë dhe ndjeva një dashuri për njerëzit. Dhe kam menduar gjithmonë kur jam ulur në atë karrike, kam menduar që një ditë do vinë breza të tjera. Prandaj duhet të tërgohemi edukuar, i shoqëruar dhe të mbaroj punë të të gjithë njerëzve dhe të jap një kontribut në fushën sportive. Dhe ashtu ka ndodhur me mua, unë sot për shembull takoj shumë njerëz të sportit, qoftë edhe në moshë më të madhe se unë, qoftë edhe futbollistët si Mirhima, Ladajazi, Etzalla, etj., që ndjejnë një respekt dhe kontributin që kemi dhënë për gjithë të tjerë. Zoti Dajko, jeni dhe autor i disa botimeve në fushën e pingpongut, pingpongu, të njohim pingpongun, e ndonjë libër tjetër. Si u lindi kjo ide apo kjo dëshirë për të hyrë dhe fushën së botimeve në sport? Natyrisht në fushën e pingpongut, këtë lloj sporti, nuk ka pas literaturë. I pari që botoi literaturë në këtë fushë sportive ishte i madhi Agron Reka. Unë i them i madhi se kam respekt të veçantë. Ai kishte botuar për herë të parë një libër. Dhe kur ai kishte botuar një libër, unë duke qenë mësuesi i edukimit fizik, duke qenë i apasionuar, duke përkthyer gjithë ato libra, mbasi zotrosha dhe gjuhën frënge dhe gjuhën angleze, fillova të merrem qoftë në teori, qoftë në praktik, të futesha gjëra të reja, shënime, derisa arrita të botoja të libra. Është fakt se shumë vetë nuk e kanë ditë ç'është pingpongu, ç'është fjala pingpongu. Mbi baza shkencore. Mbi baza shkencore flasim gjithmonë. Dhe sot ata kanë mësuar, ja këto libra për shembull, unë i kam shpërndar falas. Vetëm për kulturë që të pajisen, libra tregojnë për shembull kur është kriju pingpongu në Shqipëri. A ke bërë një historik të shkurtër? Historik të shkurtër, kur është kriju në Europë, kur ka lindur në botë, si është zhvillu, kampionët botëror, kampionët tanë këtu, kontributet gjitha për këtë lloj sporti. Dhe mendoj që ka qenë deri në atë farkohe e mjaftueshme për të pasuruar me një mendim shkencor për sportin e pingpongut. Më vonë pasaj, vetë sportistët, trajnerët e pingpongut në të gjithë Shqipërinë më zgjodhën për ta drejtuar këtë federat, president federate të pingpongut. Ka qenë një qendrim i shkurtër në federatë. Shumë i shkurtër ka qenë. Po, shumë i shkurtër. Pse Zoti Dajko? Pse kjo? Po, kisha edhe detyra të shkurtër. Po, kisha edhe detyra të tjera, domethënë nuk mund t'i kryesha të gjithë detyrat president komitetit olimpik, kryetari sporteve, trajner kombëtare, president federate, e të gjithë këto kërkoshin në qoftë se do të ishe një karrierist për shkak, mund t'i maje, mund të bëje punë të cekash, por mendova që duhet të përqendrohem në këtë profesion, të cilët unë e kam ushtruar me vite dhe më mirë po përqendrohem këtu. Kam dhënë një kontribut në atë fushën e pingpongut, kam bërë lidhje me Europën, me botën, kemi marrë pjesë në kampionate europiane, kemi marrë pjesë në kampionate botërore dhe kam pasqyru të hym gjithmonë ke modestia, duke e thanë në kuptimin e mirë të fjalës që në bisedat që kam pas me trajnerë të huaj, ndërkombëtar, kam lënë një poshtypje, domethënë shumë të mirë. Ju them një rast konkret, pasi kam pas shumë raste se ishim ulur duke parë një aktivitet botëror në Londër. Lunte një suedez me një kines. Dhe ishte e çuditshme, pallati i sportit ishte ndarë me europian dhe me aziatik.
kishin ardhur nga shumë shtete. Afër me ishte ulur një kinez. Ai kishte një kamerë dhe po e filmonte, të vogël e kishte lënë aty. Edhe i kthym kokën njëri tjetër, e përshëndetëm dhe hym bisedë. Na je? Albania, i thash, anglisht. Ai një tungret nga karrikja, një të më përqafuar dhe tha si ka mundësi? Po, i thash. Pse? I bëra pyetje. Un kam qenë në Shqipëri, tha. Po çfarë vitesh ke qenë? Kam qenë në vitin 61, tha, me ekip kombëtar, tha. Tha tonin kinesa dhe kemi luajtur, tha, në Adriatik, sot hoteli Adriatik. Po në Durrës. Po cilë njef nga ato, më përmendi një nga politikanët, Ramiz Dalin. Detin këto, gjitha e kishtë të qartë. Dhe unë nuk zova, gjeta një partner që mund të bisedojmë. A i çdo ditë bisedonte me mu, në fushën profesionale. Dhe unë i thoshe, kam lexu këtë autor, këtë autor, këtë autor. Dhe a i krijoj një bindje dhe më tha mu, unë kam presidentin këtu, tha. Do vishtë punosh me mu, tha, unë jam trajneri ekipit kombëtar të Uelsit. Pra kinez që drejton të Uelsit. A i nga Kina ishte trajner kombëtar i Uelsit. E thirri atë, edhe i tha, personi ka shumë një ori, tha. A mund ta marrim në Uels? Tha, pa tjetër, tha, i tjetë din, tha, ti e profesionist për këtë punë, tha. Kam dëshirë punoj, tha, me të, tha, atje, tha, por, tha, do t'i bëjmë mosu shqetësom, tha, do të bëhet në rrugë shtetërore, tha, do lidhë me federatën e juje, si që bëhet sot në Europë. Normalisht, normalisht, një përqetë. Më dha një kartë. Si thua, tha, nuk ta jap dot fjalën. Gjithmonë mendimi im ishte të ngreja Shqipërinë. Noshta ishin vite që ne kishim një patriotizëm për brenda. Do ta ngrej Shqipërinë, do ta ngrej Shqipërinë, thosha unë, dhe e mora një ditë në telefon dhe i thash që ju falenderit shumë, shumë, po unë mendoj për vendin tim, i thash se. Kështu që unë nuk shkova në Wales. Noshta sot është diçka e çuditshme dhe me të vërtetë se edhe po të kishe shku, emri shqiptar do të kishe. Prap shqiptar do thoshe që jam. Dhe kështu që do kishe përsëri ato merita tuja, po ja që jeta e sjellë në këtë formë. Këtë formë. Keni qenë dhe për një vit trajneri ekipit kombëtar. Si po, ka qenë ky ekip atëherë dhe si e kujtoni organizimin që i bët këtij ekipi? Zgjidhen gjithmonë lojtarët më të mirë në ekipin kombëtar. Dhe ne zgjodhëm disa lojtarë. Por, faktikisht, nuk duhet të themi gjithmonë anët pozitive, po duke thënë dhe anët negative dhe mund të korrigjojmë shumë gjëra për t'i vënë në vend pikat mbi i. Nuk ishte ndonjë ekip, domethënë, që mund të konkuronte. Mbasi, mund të konkuronte në botë? Në botë, flasim, në botë. Bota ishte shumë e avancume. Mbasi, mënyra organizative e jona është shumë e prapambetur në lidhe me botën. Atje kanë profesionist, kanë biznesmen që paguen, kanë njerëz të kualifikuar. Ishte një hap për para, le ta them. Ishte një hap për para. Por raport me fqinjët, si ishte niveli pingpongut shqiptar? Me qënëse ishte trajneri i ekipit kombëtar? Takimi kemi bërë, për shembull, në Maltëzi, por me Rumanin, për shembull, me këto. Unë të djap një shembull, për shembull, me fqinjët. Po të them për Rumanin, kampioni i parë botëror ka qenë Rumun dhe kampionja e parë botërore ka qenë Rumune. Domethënë, botëror, kështu që ne ishim shumë brapa. Tuk tek ne filloi në hapat e para pingpongu në vitin 48, 49, 50. Pra ku u luhet për herë të parë pingpongu? Kur u luhet për herë të parë pingpongu? Është e çuditshme se luaja e pingpongut fillimisht nuk ka lindur me një tavolinë pingpongu. Po kanë qenë dy gjysma tavolinash, të ndara nga njërët e parrjet fare, dhe raketat është e çuditshme, mbas studimeve që janë aty ke libri, kanë qenë me një bis shumë të gjatë, 50 cm, dhe me, jo me sfungjera, apo me dëras, por të veshur fillimisht me letës merile dhe me lëkur vici, është një kurzitet të çuditshëm që unë i kam përshkruar në për libra. Dhe
Më vonë pasaj, me kalimin e kohës, dhe më është shkriju federata e parë botërore në vitin 1926, 1927, është shkriju kampionati i parë i pingpongut botëror, me disë disa shteteve, dhe sa pasaj u shumë fishu. Por, duhet të them që duhet heci pingpongu, më temë. Kur u krijua federata shqiptare pingpongut dhe sa ndihmoi ajo këtë sport për ta zhvilluar? Fillimisht gjithmonë ai zoti Agroreka në vitin 1961-shin ka qenë në krye të kësaj. Të këtyre punëve le ta themi për të këtyre punëve. Ai e drejtonte këtë. Këtë periudhë vështirë. Ishte një periudhë me të vërtetë e vështirë, po e krijoi federatën me kërkesë, domethënë të e Shqipërisë, Federatës Europiane dhe ato na kthyen përgjigje që e pranoi një krijim të tillë, por ne nuk dilshim të tja shteti, masi ishim një shtet diktatorial, shtet komunistiko. Shtet komunist, dhe nuk dilim. Imaginoni tani që në brenda oborrit ton, luanim ne. Nuk ishim dritare për të pa matase gjëbëhe. Dhe kur kemi dalë për herë të parë, më kujtohet, ka dalë, kam qenun, që kam drejtu një ekip kombëtar dhe një ekip kombëtar me të vërtet, individual, që lunte kampionja jonë dhe kampioni jonë. Kumbulla, bjemi, dhe Jonus Tufa i Tiranës. Dhe kur doli kjo vajza jonë Dursake, me lujt, ishte diçka shumë kurioze, gjyhtari ishte italian. Dhe ato ta shofin raketën që do të lush, e shofin me një lente kështu edhe, që a i përmbat standardeve europiane, apo jo. A i e pa dhe pa nga unë. Edhe më thirri mu. Edhe unë i thash anglisht i fola që mos e largoj. Ne nuk kemi, është hera parë që vime dhe nuk më rëndësi ka përfajsomi, nuk do të nxjerri probleme. Ai, tu qenë italian, një shkeli regullat. Ashtu më tha mu, shke problem fare, thashon se unë e di që do mundet, i thashon. Këshu që, po deshe në lejo të marim pjesi, thashon. Ai në lejoj, vuni buzën gaz, maroj loj, dhe në dorë njëri tjeti. Pra, për mena një shembull që ne nuk kishim akoma një ori se që bëhe në për botë. Kurse tani, rrugët janë të hapura, luet, por, unë mendoj, do më dhanë, që kërkohet më shumë punë, kërkohet më shumë kualitet, kërkohet më shumë shkencë, dituri e tjerë. Unë gjithmonë falenderoj për shumë, për ata që kanë dhënë kontribute se aqë ishte mundësia e tyre, kurse sot janë hapur rrugët, kërkohet diçka më tepër se sa. Risa, prej shumë vitesh jeni i tërhequr nga sporti pingpongut. Ka qenë një zgjedhje e juaja, apo kjo ka ndodhur për rrethana të tjera? Po, pasioni nuk shuhet. Pasioni sportit është si puna e dashurisë. Për humor, dhe man, nuk mundet të shuhet, por ka qenë disa dhe rrethana të tjera. Tani tham shumë gjëra pozitive, gjëra të mira. Por nga një... Cilat kanë qenë këto rrethana? Që ju kanë detyruar të rini larg sportit dhe pasionit tuaj? Jam paraqitur një herë, disa vitet për para, dhe më kanë thënë që ka marrë një përgjigje shumë të thatë, duke qenë në kraun e djathë, kjo është i Partisë Demokratike, dhe nuk më kanë afruar. Unë do t'jap një rast, një shembull. Ish kryetari i bashkisë Miri Hoti, në një mbledhje të veçantë, thotë që do të vim kryetar, zoti Riza Dajko, tha. Është doktor i shkencës, mjeshtë e sportit, etjerë. Me njëherë kërcynë të gjithë. Jo, tha. Ai është i djathtë, tha. Imaginoni që mentalitet. Që mentalitet? Shumë i prapambetur. Shumë i prapambetur. Si mund që është një militant atje në të drejtoj, një ekip pa kualifikim. Naturisht. Naturisht. Dhe unë nështë e i bëjthire edhe qarqeve drejtuse.
fut njeriu profesional. Fut njeriu që e bën punën. Që është për atë punë. Po të ngresh një flamur të një partije. Mos kalojm rrugë politike dhe ta vesh atje dhe ta vesh aty. Ky është një krim njerëzor, një krim shoqëror. Unë nuk do ta shikoja në asnjë mënyrë për shkakun në atë aspekt, sepse do ofendoja fillimisht vetveten, personin tim. Unë dhe njeriu që as nuk do ta pyesja që i kujt krau je, kujt se e bën atë punë, urdhëro, është e jotja e punë. Kështu që pra kjo ka qenë arsyeja që ju jeni tërhequr. Jam tërhequr. Në qoftë se ai drejtuesi i klubit më dëgjon mua sonte, unë që nesër kam aq forca sa ti përvishëm punës dhe ti jap qytetit tim përsëri kontributin tim për këtë lloj sporti. Në qoftë se nuk e shikoj të arsyeshme. Duhet të thënë se tradita e mirë e pingpongut në Durrës vazhdon. Natyrisht vazhdon. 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 Mos harrojmë zoti Dajko edhe me shumë sakrifica. Është një sport, jo vetëm pingpongu, po por edhe shumë sporte të tjera që bile disa prej tyre kanë humbur si gjimnastika etj. Që nuk kanë mbështetjen e duhur nga strukturat e pushtetit vendor. Mund ta shtroja problemin më gjerë në këtë drejtim. Për mua sporti është art. Është kulturë. Dhe artin dhe kulturën nuk e bën çdo lloj njeriu. Duhet gjithmonë që të jenë njerëz jo vetëm me punën pasionante, jo vetëm me punën intelektuale, por duhet bëjmë përpjekje akoma me gjërë se jeta është shumë dialektike. Dhe mu më bëhë përshtypje, gjithmonë, përse pallati i sportit rrinë bashkë në spektatorë, përse stadiumet rrinë bashkë, kjo të regon që shoqëria ka ecur për para, kjo të regon që shoqëria kërkon më shumë nga netë sportit, por qartje drejtuese të vendit, duhet të t'i kthej syt në sportin. E kanë lënë sportin në mëshirë të fatit. Unë sot nuk kam pa një ministër, një zëvendës ministër të sporteve, që të tregoj një kujdes veçantë dhe të bëj një qelizëm të re për të kthy sportin në baza europiane dhe botërore. Unë natyrisht drejtuesin e sporteve shqiptare zëvëndës ministrin Rauf Dimraj, unë e ka mik. Kurta? Jo dhanë shanzi, dhe unë mendoj jo dhanë shanzi për punë, se e ka qenë një sportist i talentum dhe të gjithë e njofi Rauf Dimraj, një atlet i shkëllqyër. I është zakonshëm. Por i bëjë thire të erdi në dorë, këtheje këtë sport, këtheje sportin në mënyrë dialektike, në mënyrë shkencore, në mënyrë organizative, kërkon më tepër nga shteti, kërkon më tepër nga shteti t'i kthej syt kë sporti në mënyrë që kur themi po shkojmë drejt Europës, pse sporti nuk do të shkojë drejt Europës? Në një ditë do hyjmë në Europë. Mas disa vitesh. Është plotësisht e vërtetë. Po, atëherë si do të shkojmë me këtë lloj sporti, do të shkojmë në Europë? Unë ju bëj një pyetje juve. Ka sportet matet me botën duke përjashtuar një peshngritje? Duke përjashtuar atë. Ka gjimnastikë të matet me gjimnastikën? Me gjimnastikën europiane apo botërore, ka not, ka ping-pong, ka sport, as i lloj sporti, ne kemi kaq vite, nuk po hymi e kampionat europian, futbol, apo kampionat botëror. Atëherë, duhet të shkundën të gjithë folet e grenzave, të shkundën, shteti duhet të angrej sportin si një fëmijë që e ngre në këmbë nëna, dhe pastaj duhet të bëj sportin të heci me këmbët e veta. Vetëm shteti e ngre. Normalisht. Fillimisht vetëm shteti e ngre. Sigurisht, është struktura që kanë në dorë fatet e sportit. Zoti Dajko, pse mendoni se në vite strukturat e pushtetit gjithmonë kanë pasur kaq pak interes për ta zhvilluar sportin? Nga vjen kjo ignorim që i bëhet sportit, në thonjë za? Ku e ka burimin? Gjithmonë burimin e ka, për shembull, qendra do të jetë bashkia e qytetit. Bashkia duhet të drejtoj sportit, themun, do më dhënë, nuk më të japë në i kritikë ka që të rëndë, po, në është ta varët nga bugjeti, varët nga shumë arsujet tjera. Bon!
Cilia s'ka qenë prioritet sporti? S'ka qenë prioritet sporti. Të pak dhe më shumë në, po, kultura ka qenë më favorizuar në raport me sport. Po, sporti ka qenë gjithmoni pragmet. Pra na, unë mendoj që do të akthe kokën nga sporti, ta organizoj më mirë sporti. Dhe organizimi I sporti nuk varet vetëm nga kuadri që ti më dvesh. Ashtë dhe ana materiale. Pa tjetër, pa një mbështetje, kushdo qoftë, kushdo më ngjon mua thot, ore Rizat thot, duan para, si s'duan para, para pa tjetër që duan. Pra, duhet, këto para I ka bashkia. Këto bashkia mund të organizoj me anën e biznesmenve. Mund të nxirret ligje për sportin, që një biznesmen merr në ngarkim një sport, e financon, vetë atë. Ose, më mirë, kthej syt nga perëndimi. Apo shkojmë atje, kthej syt atje, si janë rrugët për të nxjerrur këtë sportin ton nga prapambetja e madhe. Janë disa sporte, zoti Dajko, si pingpongu që po flasim, çiklizmi, edhe disa sporte të tjera, thamë pak më parë që gjimnastika pothuajse zhdukur fare. Zhdukur fare, ashtu është. E disa sporte që kanë ngelur shumë në hije. Si e shpjegoni këtë veçim? Kështu ka qenë gjithmonë këto sporte? Jo. Apo sa po vinë dhe po zbehen? Sportet për mua, sa po vinë po zbehen. Unë maj men, gjimnastika në Durrës ka lulzuar, do më thonë. Ka ndalë kampion, do më thonë që unë, nështë a jam mi madhë në moshë sot, po I kam harru ato emra, ka dalë një vajze, ka dalë një djale, që konkuronte, do më thonë, ishte kampione, kombëtare, gjithë, sot nuk shef një njeri të meret me gjimnastikën. Unë kam binde që nuk ka ekip gjimnastike. Për shaman, të marëm gjimnastikën, po mu të marëm dhe sportet tjera të cilit I thanë. Gjithmonë shtetit I bje për pjesje të akthe fityre në sportin. Nuk mu të shkosh në Europë kur, duke lanë sportin këtu, duke lanë I pik tjetër atje, duke lanë tjetër atje. Ato duhet të harmonizohen të gjithë, që të arrijet të shkosh në Europë. Kështu që dash zotit që I themi ne, mund të akthe një ditë, të bëtë një organizim I ri I sportit. Dhe për sportin, për shumë, mendoj që të gjitha ta që kanë kontribu në sport, nuk flasë intelektual, së një tuar, sepse edhe I që nuk është intelektual, edhe I ka kontribu. Ka sakrifiku në mënyrë shumë madhe, që si mledhin ta njërës. Edhe juve po ju them, për shumë, në këtë studio, të mledhin njërës titular, që kanë kontribu për sportin, të japin mendime, të drejtohen pushtetit, që ta ngrim këtë sport, sepse sporti është gjithmonë në dekadencë. Ju a thash, shkoni shikoni pallatet e sportit, shkoni shikoni stadiumet, dhe të gjithë janë pa spektatorë. Kjo të regon që mentaliteti I shoqërisë tonë ka ndryshuar, ka ecë për para në mënyrë dialektike, kurse rezultati nuk e duan atë rezultat. Masiviteti në sportet të tila, si dhe pingpongu, që në kohën që ju drejtonit këtë sport, por për të ardhur edhe në ditët e më vonshme, si shikoni, a ka fëmijë të interesuar për të marrë fjala vjen me pingpong apo me shah, si shikoni? Unë nuk e shikoj në mënyrë kështu progresive. Sot e meta është që rinia është e shpërndar. Unë do të drejtosha rinis me një shëmbullin tim personal. E kam fillu jetën hamal, doker, mekanik, dhe të mash dengun, si I themine, në kra, dhe të arrish, të botosh libra, të mash gjitha të funksione, të mbrosh titull doktor I shkencave, e shumë të tjerë që I tham me këtu më sipër, nga një punëtor I thjesht, nga një doker. Pra me një vullnet të jashtëzakonshëm? Është një vullnet të jashtëzakonshëm. Vullnet dhe sakrificë të madhe. Po, këte gjë, ja themë rinis, largoni nga klupet e natës, largoni nga lotot, largoni nga makinetat, etjere, drejtoni librit. Kush qëndron pra librit... Nuk është kur I humur. Nuk është ka humur. Do tjetë fisnik. Unë kam biset në familjen time. Në familjen time, naturisht jam I martuar, bashkëshortja ime quhet Drita. Dolët më shpejt se çdo t'ju pyesja unë, por gjithsesi meqense filluat mund ta vazhdoni. Cila është familja e Rizat Dajkos?
Jam I martuar me zonjën Drita, gruaja është inxhiniere, kam një djalë, një vajzë, vajza është quhet Rakela, kam marruar për drejtësi dhe biles një nga ato librat, unë kam pasqyruar fëmijët e mi aty në fotografi, edhe djalin. Janë marrë me ping-pong të dy? Po, të dy. Vajza ka qenë nën kampione në Shqipërie për moshat 16 vjeçare dhe kam marruar drejtësi, djali vazhdo arkitektur, pedagogët thënë që ka një talent, po unë talentin do të shoh në fund fare kur dali në jetë. Studiojmë gjithmonë gjutë uja, vajza studion gjutë uja, si prind për ta kompletuar fëmijën, se s'do të thotë ajo që mësot gjunë uaj dhe ti jesh profesionist, por ti merë kulturë në gjutë uaj. Vajza ka marru 12 vjetë për piano, pianise. S'do të thotë për shumë që ti e shjuar, por... E ka një kulturë të tjilë. Ka një kulturë, ka një piano në shtëpi. Lozë me piano. Ka qenë dhe sportiste, edhe gjune huaj, edhe juriste. Pra, jetën tani unë ja kam kushtu fëmijëve. Djali është arkitekt, edhe ai studion gjuhën angleze, dhe, si shtash, kam dhe gjuhë fjallë të mira, dhe jetën e kemi lidhur bashkë me bashkëshorten, vetëm me fëmijët. Mendoj që të t'japim një kontribut, se nuk është puna që vetëm prindi knaqet me fëmijën, ai do dali në shoqëri, ai do të kontribuoj në shoqëri. Pra ti nuk kontribuoj vetëm për vete, po ti kontribuon edhe për shoqërinë nesër. Kështu që rinia duhet largohet nga ato pasione pa rendimente, domthonë, ato vetëm në një rrugë të keqe i çojnë. Lidhur me librin, libri do t'japi fisnikëri. Edhe të marri pjesë sa më shumë në sport. Sporti është kulturë, sporti zhvillon intelektin, zhvillon edukimin mendor, edukimin mendor ka shumë përbërës, edukimin estetik, edukimin profesional, etjere, etjere, etjere. Kështu që shafrinin që atë heqë me sporti... Ndoshta dhe këto sporte i shofin edhe pa interes. I shofin edhe pa interes, i shofin, po gjithmonë zgjimi duhet nga koka. Sa i vështirë është, zoti Dajko, të luash ping-pong, sa i vështirë është ky sport? Sporti ping-pongut, çdo njeri që ka... është sporti bukur, në falë që në ju nërpres, të luajmë në një ambient në mënyrë amatore, është sport interesant të rejqës. Naturisht, dikur është bërë një pytje në bot, cili është sporti më shpejt në bot, asë një nuk e gjende. Dhe unë bashkë gazetën që e ledzova, një herë dikur shumë para vitesh, kështë e qitë një ping-pongist, me tre loj goditje. Dhe thoshte, në momentin që fotografi bërë shkrepjen, a i ka goditur tre herë. Do më thënë, po themi të 10-at e sekondës, a i ka realizuar tre goditje. Pra, ishte sporti më i shpejt në botë, po është dhe sporti që tjetë më intelekt. Përse? Sepse, mënyra të menduarit, veprimi që do bosh ti, goditja përfundimtarë që do bosh ti, janë me sekonda, të 10-et e sekonda. Nuk është i puna për shumë i shau që do rrisë të mendosh. Ti do të mendosh ku do të japish, si do të japish, qëfar loj goditje të japish, për të 10-et e sekondës. Pra është një sport shumë i mirë edhe për shumë sportet të tjera. Në literaturat të tjera të veçanta, sportin e ping-pongut e fusin si sport në dimës. Kush për shumë? Ja të themu për portjera, i zhvillon shumë reflekset. Dhe shumë të tjerë e marrin këtë luj sporti për sport ndimës që i themi ne, nga anë edukimit fizik. Merë futbolje, e marrin noti, e marrin gjimnastika, e marrin këtë. Ping-pongu shifet edhe si relax, pra për të relaxu. Naturisht. Sport të reqës, vërtet. Po, të kesh kondita, të luj ping-pong, për shumë të manë, të shkrylli, themi ne, sporti i ping-pongët. Por, për para, sporti i ping-pongët, me fjallën, ka qenë sport aristokratës. Sport bërgjezi, thoshim ne. Sot, për shumë, ka mundësi të luqë gjdo njeri. A është më mirë të shkosh të luqë ke makinetat, apo të vesh një loto,
apo të luash ping-pong që të kënaqesh. Kjo është rinia që duhet të kthej rrugë. Po atë afrohet sportit, është vërtet. Rinia duhet merret me sportin. Rinia duhet merret me muzikën, me pikturën, me skulpturën, me artin, me kush shkon në këto drejtime, ai do të bëhet njëri dhe do të bëhet njëri fisnik. Zoti Dajko, çfarë karakteristikash duhet të ketë një sportist apo një sportiste për të qenë i suksesshëm në ping-pong? Fjala vjen të jetë sa më elegant, pra jo qartë mbi peshë, qartë apo karakteristika të tjera gjatë. Shumë trajnerë edhe gabojnë. Prindi thotë do ta fus ping-pong. Po thotë ai bjerë thotë. Po si o bjerë? Tani ai ka dy gjëra që thotë bjerë. Na që thot ju që shumë vjet nuk shkojnë dhe i e plotësoj ekipin, ose ai mund ta dalloj. Unë si profesionist i them një prindit. Do ta fus në testim. Do ta fus në testim. Në qoftë se djali rezulton pozitiv në testim, ai do bëhet sportist. Në qoftë se nuk rezulton, ai nuk bëhet sportist. Ai diku e ka genin e vet se çfarë lloj sporti. Po në qoftë se ti do më kërkosh mua rezultat, për mua që në hapet e para them që është njësoj, unë jam trup mesatar apo i shkurtër. Ka të bëjë gjatësia, le ta them. Nuk mund të jem unë për kërcim slarti. Apo jo? Normalisht. Këmba ime është e vogël. Atë cilat janë këto karakteristika për të qenë një sportist i suksesshëm? Ato janë për shembull që ne nuk mund të zbërthemi tashti, mund të jenë testime. Jo, më kryesoret. Për të qenë një sportist si fizik. Si fizik. Si fizik për mua do të jetë i holl. Pra është dhe më i shkathët duke më i shkathët dhe jo shumë i gjatë. Gjatësia të rruth elasticitetin, po, dhe të bërë më të ngathët gjatësia. Ai do të ketë një trup mesatar që ta zotroj fushën e ping-pongut. Se mbasi fusha është e gjerë 1.52, 1 metër e gjysë dhe më dhe, ta zotroj, po jo dhe i shkurëtër, i trup mesatar, elegant, i hollë, dhe unë kam dhe një veti, unë njerëzit i qmëj nga syu, nga pamje. Është, me kam një i këshu dhe më... Si dhëmë ti. Si dhëmë ti dhe më dhe, unë sepse kur bisedoj, unë e shof tjetër në sy, dhe... Arrin një përfundim për mua, për afërt. Syu pasjuron deri atje edhe karakterin e njeriu kur e shikon tjetrin në sy. Është ndoshta një vesi imi domethënë që unë mund ta përcaktoj, por një mas të madhe. Po, një mas të madhe. Kurse në specializim ai do të hyjë në testim. Sigurisht. Sa i kushtueshëm është sporti i ping-pongut? Fjala vjen raketat, tavolinat e ping-pongut. Për mua më kushtueshme nuk janë raketa, tavolina, janë të pa kushtueshme. Do më thënë, për zhvillu një sport, sepse, kur ble një tavolin me ate, jeto 10 vjetë, me tavolin, po ta mirë mbash, 10 vjetë, kështu që ti nuk do të arrish më të argjosh asë i gjë. Kurse me raketën, kushton një rakete mirë, për shumë, në ana jo, profesionale, sigurisht, profesionale, sigurisht, kushton deri 200 euro, që kushton... Një çift raketash. Po, një raket mund të kushtoj 200 euro më e mira. Një raket. Sepse ka dhe ato faqet që ne kur shkojmë për kampionate europiane botërore, është e çuditshme se ana materiale ka të bëjë. Ato marrojnë lojën e heqin fletën. Dhe e hullin dhe vjen fletë tre, kurse ne vetëm një fletë nga ajo që nuk e blet dot, ne marrim 3 vjet, 4 vjet. Dhe kjo pastaj ndikon në cilësi? Ndikon në cilësi. Ai kop nuk e heq atë që vet normalisht vet tren, kështu që megjithatë sporti i ping-pongut nuk është i kushtueshëm. Absolutisht. Biles është një sport për mua që ato që kanë kushte edhe familjare në shtëpi, se sot po ndërtohen ambiente shumë të mira dhe familjare. Të kesh një fush ping-pong në shtëpi, të jetë si thënë relax, kënaqesh. Është vërtet sport argëtues. Është një sport shumë martues. Shikojmë zoti Dajko se Teuta me shumë sakrifica, le ta themi, po i rikthehet paksa traditës, kemi vajza të reja, sidomos për vajza, po? E kam fjalën që jo vetëm që janë aktualisht kampione absolute, po? Në ping-pong, por edhe
premtojnë për të ardhmen, pra që kjo traditë e kampiones të vazhdojë paktën edhe për pak vite. Si e shikoni të ardhmen e pingpongut në Durrës në veçanti, por edhe në Shqipëri në përgjithësi? Unë nuk do të jem, domethënë, gjithmonë optimist. Shof mangësi, domethënë, ju bëhet një pyetje, domethënë, ndoshta për ju elementare, po për mua ka rëndësi, domethënë, si mund ta konsideroni një sportist pingpongist? Pak nga pamja jashtme. Më bëhet një pyetje, edhe unë thashë që duhet të jetë i tillë i tillë. Po të shikosh në ekipet tona, kjo filles që ju thatë, nuk përkon, që në hapin e parë. Leje pasaj që mungojnë edhe ato testimi që mund t'i bësh, dhe kjo vjen jo vetëm nga trajneri, kjo vjen edhe atë që thamë ne që rinia nuk pësullet ke sporti. Rinia nuk pësullet. Kështu që në qofë se rinia nuk shkon, atëhere do të shkojnë ata që mbesin, dhe rezultate nuk do të kemi. Por Teuta i rikthej e titullit kampion pas shumë vitesh, pasi ne... Nështë kjo është punë e trajnerit që... E ndjekim shpesh, jo vetëm pingpongun, po të gjitha sportet e qytetit tonë, dhe vërtet po rilind një brez vajzash të cilat premtojnë rezultate të mira në shkallë kombëtare. Pa llogaritur këtu dhe pa përmendur që është edhe një emër mjaft i madh si Musa Tërniqi, ju e përmendët në hyrjet e emisionit, kampion disa herë, i cili e them sërish me shumë sakrifica, pasi të punosh në ato kushte, me përkrajen e askujt, le të themi. Unë thashë e ka është vështirë, dhe i ka merit që e mban ekipin. Është merit shumë e madhe. Në është apo të ishe në i tjetër, do të degradonte. Do të degradonte. Dhe jo të nëzirë të kampion, do më si që kanë zirë. Unë e falenderojnë. Unë e falenderojnë. Gjimrasin, sigurisht, ta falenderojnë për jo vetëm Musajnë. Jo, për gjitha ta që sakrifikojnë. Që sakrifikojnë dhe mbajnë gjallë të sporte. Pa tjetër. Që për fatë keqë për në humbasin. Ashtu është. Atër, për ta përfunduar atë që nisëm të thonë, cila është e ardhmja e pingpongut. Ndoshta ju nuk keni atë optimizëm, me të drejtë dhe i diku, sepse shikojmë që nuk e ka dhe mbështetjen e atyre që kanë për detyrë të mbështesin. Dhe ndoshta jeni pak skeptik në këtë... Unë jam i qik skeptik dhe nuk mund të them... Sepse e shikoni me syrin e një profesionisti. Unë e shof me një sy profesionisti dhe nuk mund t'japë dhe më dhe një optimizm ajtë ma. Por e rëndësishme është për mu, do të përdore një shpreje, mos luj vetëm brenda o borri tatë. Do më thanë, jo vetëm brenda Shqipëris, mundo të hapi sytë për te o borri tatë, dhe të marrish gjërat pozitive për janë që t'i fusisht brenda në borri tatë, dhe vetëm ashtu mund të përparosh për para. Kjo dhe ishte ideja. Atër, me gjënë se jemi dhe në fund të këti emisioni, cili është mesazhi i Rizat Dajkos, jo vetëm për gjithë pingpongistët, po për gjithë sportistët në përgjësi dhe në thonjë za receta e zhvillimit të sportit dhe përkraja me madhe që duhet ketë ky sport nga shteti. Naturisht, unë e theksova dhe më parë që rinia duhet i drejtohet sportit. Jo vetëm sportit, por ne themi në rastin konkret sportit, por artit të meret me muzikën, të meret me pikturën, të meret me vizatimin, të meret me skulpturën, të meret me sportin, për cilët ne, ato do të ndjehen shumë mirë, prindit do të ndjehet shumë mirë, shoqëria do të ndjehet akoma më mirë, kur rinia shqiptare meret me aktivitete që i japin me të vërtet, zhvillim mendor, intelektual, fisnikëri, se sa në ato rrugë të tjera që më vje keqë, kur i shofë që rrinë për trotuare, ulen, hargjën kohën, duke pirë kafe. Duhet me ndoj një gjë, është kohë humbur për ata. Do zdo, zdo gjë është dialektike, zdo gjë do ezi për para. Pra ndaj, unë i drejtojmë dhe prinderve. Largoni fëmijet nga ato vese të kia.
fusin fëmijët në këto aktivitete në rrugën e sportit, të librit, kulturës, sepse do kontribuojnë akoma më tepër për shoqërinë, për atë dheun tonë. Ky ishte mesazhi që unë mund t'i drejtoj atyre. Zotit Dajko, unë të falenderoj për bisedën e zhvilluar në studio. Besoj se edhe mesazhi i juaj i fundit në këtë emision ishte vërtet me shumë vend. Pasi jo se është hera parë që jepen mesazhe të tilla, por gjithsesi sa më shumë mesazhe të tilla të jepen, aq më besoj se do të jetë më të goditura tek brezi i ri. Ashtu është. Faleminderit që për ftesën që më Faleminderit ju. Atëherë të nderuar teleshikues, ishim në këtë emision me mjeshtrin e sportit Rizat Dajko, me të cilin kemi zhvilluar një bisedë rreth sportit në përgjithësi dhe pingpongut në veçanti. Unë ju falenderoj që na keni ndjekur, bashkë të takohemi në emisionin e radhës, deri atëherë natë mirë. Faleminderit.